Asnjë deputet i listës serbe nuk erdhi në takim. Megjithatë, për shkak të një propozimi të tyre, u përplasën mes vete kolegët e tyre shqiptarë. Matematikën e jemi, matematikën e dëmë. Shikovotat. Komisioni parlamentar për arsim të hënën e kishte në tavolinë shqyrtimin e projekt ligjit për arsimin e lartë, i cili jo më parë u hoq nga rendi ditës në kuvend. Me këtu plotësua kërkesa pakicës serbe, të cilët nuk e kanë ende të zgjitur me institucionet kosovare, çështën e funksionimit të universitetit në veri të Mitrovicës. Prandaj ky ligj është politik, edhe në këto rrethana që jemi, ata kanë kërku të tërheqen, ne e kemi dhënë mbështetjen. Tu deputetet e opozitës kërkuan që komisioni të dërgoj për plotësim ndryshim në Ministrinë e Arsimit, ligjin për të cilën këta po flasin. Nga opozita donin që komisioni për arsim të bënte shqyrtimin. Komisioni nuk ja qënë ministrit. Po, veç pak. Dhe më thonë, ne si komision edhe ashtu nuk guxojmë, nuk kemi drejt, na mundem e që prapë në seancë, po kjo është prapë politike. Madje opozitarët thanë se lista serbe po planifikon që çështjen universitetit në veri ta fusë në bisedimet e Brukselit. Ndaj këtij konstatimi reaguan ligjvënësit nga koalicioni PDK-LDK. Duhet të integrohen edhe diplomat e tyre, duhet të jemi Republika Kosovës. Nëse juve ju pengon kjo, që po të ndohet më arrit, e doni me e qu me i diskutu, sa aty nësë pjëbjen mend që do të më diskutu ligjën në Bruxell, halal i kopt. Në kësi takimesh nuk mund të mungoj as gara për vota. Si një taft me punu, të qeveri, andaj ka tjerë që vinë dhe punojnë. Pandeqëm, popullë për punë. Pas gjithë kësaj, komisioni vendosi që projekt ligji për arsimin e lartë i kthehet kuvendit që ishte kërkesë edhe opozitës. Për këta të fundit lëshuan sallën e kështu u pamundësua kuorumi derisa vendimi u la për mbledhjen tjetër. Situata e krijuar në këtë mbledhje bëri edhe deputet tjerë të vinë të shohin se çka po ndodh. Ndërkohë, paraderës së komisionit pritnin të raportonin njerëzit nga Këshilli Trashëgëmisë Kulturore. Mirpo atyre ju tha të kthehen sepse deputetët vendosën që Këshillin ta vizitojnë më 2 maj.